να πουλσεις δέμνα στην άλλο. Ιόνου και σατύ, τα σουρίνο και σπορτύ, τι έτον κουρλαντών, έτε φλάσιν και σπορμούα, τι το τζό. Νουκ μοχόγιας γιο τσοθούα, που τι βεζό. Nuk gje forësëm të ta falë, s'mon të falin ata që jam vrarë. Do di ko më parë, jemi ndarë. Ku do që të jeni, do t'ju vrasë, kjo shpirt i vrarë. Se ju ma shkatrua dashurin dhe do t'ju falë. Që ti e di, sa më dhem kur flas për ty, si gjithmon më tradhojn. Jetën ti me ka jo, por si una jo s'të do, e ti vrap s'mo beson. E të flasin kesh për mua, ti do gjon. Nuk moj as gjo që thua, kur ti beson. Nuk gjej forësën të ta falë, s'mun të t'falin ata që jam vrarë. Do di ko më parë, jemi ndarë. Ku do që të jeni, do t'ju vrasë, kjo shpirë t'i vrasë. Se ju ma shkatrua dashurin dhe do t'ju falë. Regjia, mirë, që vendosëm me vëdushit kravatë sonë, ta? Mirë për në rrënë, vala, tonëve. Ja, shiku së ndëruar, që shka lutë me qëtë shqiptarën që e patëm? Kokë si shqiptarë? Mi që du të me ditë, mi lypë, mi gjetë, edhe me të besu ata me të ardhë ty. Ja, thash, mas emisionit i pëlqepi për sërisë. I thash në kohën, thash nuk është, nuk është do më vishë kur shihet dishka keq, ta zojmë një emision i keq anti-shqiptarë në televizion. Thash, dytë këshia i ka, thash, qysh dy, thash, një që jetu e po atë keqe, edhe një të në kohë që si jetu e po një të mirë, bojnë dytë këshia me i vam. I pëlqej i strefit, për ju thëmë dhe juve. Shqiptarë tipik, patriot, high class, edhe i meqëm bre, motorë. Që të ilbet, pak ja prishi, kur i lafdekje do... Heq,
sa më i meshëm, aq ma pak i bën hesap partit tona. A si tje, dush me gjithë mbështetje, jo unë jam me këto, jo unë jam me këto. Ilberi, boll i meshëm, Ilberi, po... Dishka tjetër, faleminderit shumë i Stref Haxhosaj dhe gjithë komuniteti shqiptar në diaspor, në këtë rast në Amerikë, se ka tje shqiptar patriot që vazhdojnë e vazhdojnë. Mos kujtoni që kemi punë të mirë si popull. Si jemi kështu, ha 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 ha, hi hi ha ha. Mos kujtoni që kemi punë të mirë. Potencial a kemi, sot dush, punë të mirë, jo, pse demela. Shkojnë se cili piktuit, e shajnë një një tjetërën këtu. Shkojnë kjo parti, e shkojnë këtë parti. Këtë shkojnë këta, thojnë, a e kanë shajtë ata, po a që farë pisa e në ata, a me kanë vishë rinë të këshyrë. Shkojnë me këta, kur pishojnë një një tjetërën, po neve, hajtë hypë një balon, hec! Ska takime që 2-3 vjetë, asë në apretë kosh atje, e tjera, tjera. Da është ta me vetë Valbonin, në dishka po... Valbon Lugati. E, ma Valbosh. Qëta është një ka dëmi u kalzu me falëndëru sponsorin ton të famshëm, UPay. Këtë kartel, që mundim i marrë në Union, at Western Union. Sa ma shumë që e përdor, aq ma shumë fiton. Shpi e madhe, Western Union, Unionet, UPay, që kjo është. Ta shki me pagu edhe rrime, uje, bërloge, kësisene. Ku pagun? Shko në mërë aty në Unionet, Western Union, që aty i bën pagesat. Kretë komplet, shka ki me bo pagesa, që aty i bën. Shumë thjeshtë. Që Arbeni? O, Arben, valoj edhe ty dhe ma bukër se mu pëmërinë, se ti edhe veti bukër, edhe kartela bukër. Vesh, edhe unë e kom zë... Edhe unë e kom zë... Hajt një ka... Votoni, votoni, votoni! Janë në nominim. Ilberi, jo po, Arbeni dhe... Dhe une, besimi. Që e krasoni vetë që kusë të ndërvarë? Për të ri pak ma zëtë nishi? Hajt shkojnë të Arbeni? Votoni, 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 votoni! Këtë do një ta shpëtoni. UPay. Tash, mbëlsira, që shqipjen mbëlsira mbi qërshie, që është, Marbenin e përfundoni, lutën mërgjia, ju lutën, Marbenin, ma bukur, ashtë, që ha, 67 dhomi ko. Faleminderit shumë, UPay, online mune më pagu dhe në gjdo pos, point of sale, ato që vinë, ato se amat mishtijat kartelin, në gjvërës. Faleminderit, një gjep, unë e përdori, përdori dhe ti, high class. Faleminderit, quiz, dy djem student, apo, am thata më doket. Si shka do që t'jenë, për shpesojmë që kene ma kalu bukur. Hajde, astrit t'ju thirim, jënë Riadi dhe Indriti. Mirë, ju me palta, me qyrka, me gjyba, keni kujtu që kena mi bunë borë emisionin a? Ftof të valoj. Na këtu i nalim nëzemet, pri që është nëzet. Kush jeti, bab? Unë jam Indrit Goshi, jam student i stomatologjisë në vitin e 4-t. Për ndryshë... Nuk kam, për momentin, nuk kam të punu, po vetëm student. Student, okej. Qka quem dhëmb? Dhëmb? Dhëmb quem një organ. I cili? I cili... Organa, po thudhë, po dhe organa, po. Êshtë organ, i cili ndihman në procesin e tretjes, që ta është ndihman në aspektin estetik të një personi. Dhe më tonë, de facto, se indirekt ndihman edhe në vetbesimin e një personi. Po, gjithashtu ndihman edhe në procesin e të folurit dhe ka shumë funksionet tjera. Por na në stomatologi nuk e dojmë dhomin pej organove tjera trupit, po jepim një rëndësi që gjithë organ tjetër. Së i kardiologu që shjep rëndësi zemrës. Po, me dhim të dhomi, duhet më lutë një me thonë, që është një barcolete vjetër, një unë i të piskat, au, iu,
shka ki bre, thot om ka ka pushka, i plagoza e, lema kujtova që për dhamë dhomi, që po, të me kësha shlim të madhe është. Siklet është dhomë. Po bre, a sa dhomë du të mi pas njëri kështu? Njëri shtuneve, normal. Ja, shtuneve. Shtuneve 32. Edhe mirë tha, ki po, këta ki që për shalom në këtu se kam 700. A ki po, këtë mërë vekesh, që një vëndoni vesh ishë u zëndëruar, këtë në si të bas të në test trots edhe politikës. Kishin, kështu bojnë, kishin të bek për vje marre, ajo të imlu, dhomë, të këshi. I ka pëllatë këtë sta, me gjithë se ta është pimarojnë kësi plastikës. Ka zgjidit. Pimarojnë to edhe ta ebë doktori dhe gotin me ujë. Pytin? Po, po. Natën shklup, edhe në dhomë për fundi shkrun water resist. Sho, as në avem puna dhe jetë. Se i ko. Studenti mirë për do kështë që je? Mundona. A do mu bo mas në eksim protetika, kirurg, kirurgi orale, a jë ndonë e këto? Mendoj mu bo kirurg maks të facet, për të shumë. A, se pëdin që kretojnë mod mi fry ftyrat. Jo, ajo ka shumë të një dhe opcione, aty ma shumë opcione ka. E kom gjetë një mësafir, e? Edhe kom i thirë javë për javë. A kom i andru emnin. Për shumë son të është Ilberiana, Aslanaj, javën qeter, Urana, Bytyqi, pëtin? Po. E shikusin e rajë, thëmë, është qeter, po një njëti doktor rë ka ju bërë ftyrat plastik. A me një njërë, vi që pak ujë, thëmë, ti vjen full, son të praqit është si kongtore, njësë si aktore, a bon këtë trek? Nuk është shtiri. Mirë, a një ka shkërni ju doktor, ju për shemëll, stomatolog, ortoped. Qeter shaka, kujton një shpet e shpet? Kardiolog. Ja, kardiolog, halas e kanë bo kush zemën silikon se shrijet. Ja, pa, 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 silikon, kirurga plastik. Shkon la ortopedit, ty fryn këto, pantolat. Ortopedi atë thejet kobave të anesh. Ky qetrej, ha? Edhe këta marë orë lëja? Po, dhe orë lëja. Orë lëja është dhamë veshë i bishë nosh, a i shkon të aprejnë veshin, humën të drejtonë. Që besë së të marë fruj mirë, miro, kërësoja mu pak shtu. Po ndokë si stazat s'kimit humë t'jën të ju boki, po? Qërlo huna! Këtu ka punë 6-7 kësi, orë lëjista. Më shkon në zgjanim. E, që farë. Do është ta më mirë, mujta mi e laboru që ta me shtos, apo më ka kënjohë që i strefi shumë, kështu që ta është pjesa dytë, ju duhim i bo. Më shkaj ka mirë është, bapti? U shetea, që erda, spata ku me shkua, ka të qiti puna këmeja. Kesh me këtë kolegun të më dhënjëm stomatologi, vitin e 4-t. Falemde për mikëpritjen, është emisione që më pëlqen shumë. A po të mikëpritjen shqiptare të ngratë? Po. Qaq? Falemde rrës shumë. Ju lutëm, falemde që në këmë një orë. Kesh kënaci me konë këtë emision, është njërë për emisione cilat e dhe më thone ndjekin non-stop, së dhe më shtu në me zëspras. Nuk kam nëjse me shtu, vesh në sëmë vetë nëjse për stomatologjisë edhe në që drejtë me ka. Do me në shtu në sa, shka që e më dhëmë bata a veta? Jo, ja, njëtës, ki qka... Shka që e më dhëmë balë? Dhëmë balë është pjesë e familjes dhëmë, betë më thonë. Po, ma pjaka, vjehra, ma vjetër dhëmë balëa. Ma modhja. Ma modhja. Cili dhëmë ma interesanti që është mazutnia? Po, se cila e ka veqërin e saj, shambullë, ma i modhe, ma masive është, do më thonë, dhëmbje syret. Që kë? Po, kanini, në i thëjnë. Katëshi? Treshi është. Një, dë, dë, tre, tre. Kumër, një, dë, tre, u, po. Po, treshi është. E kam i shok e ka qëta shtatsh. Si ku, edhe ty. A është i, a përdoj që kë edhe, thuhet, populli thot edhe dhëmbi qenit. Po, edhe në ryshe qëta edhe dhëmbi qenit. Sa është e barcoleta me qen edhe me dhëmbë. Që i ka dhe një qenit bombi? Mirë, pse këta e lafdojnë? Ku shokë? Po, kjo është ndryshe që të dhe më shqyjes, përshkak se bën shqyrien e ushime, se këtë do me thonë ndonë e 4 grupe, dhe më përpore janë dhe më incizeve, të cilet bën ndarjen e ushimet. Oke, këta? Po, është një ishe dyshe, do me thonë... Dë një ishe dy dyshe, oke. Kërse tre i shatjen kaninat, ose dhëmbi qenet, ose dhëmbi syret, po. Kjo, dhe më thonë, në nevojit të përshqyrien e mishet, ose ushimet. Pas ta i kemë paramollort, që jë menjarë këshia e kaninet. Janë dy paramollort, edhe atë e bëjnë, dhe më thonë, indihmojnë kanine, po indihmojnë edhe mollorve, ose dhëmbollve. Kërse dhëmbollet, dhe më thonë, bëjnë bluare në ushimet, edhe pas ta i... E pëse 800 për shemë, kë kurse lafdojnë? 8 shatë? Ka dollë keqë. Pse një ma?
Po për shkak se vore... Mjek thojnë mi hek tetëshin, se ki problem prej tetëshit. Tetëshin po, dhe mi fundit, to. Po, pse? Po, më nëshme largu për shkak se ki gjoshin edhe shtoqin, dhe më thonë më lorin e por edhe dyjt, tetëshin zakonisht dhe më thonë më nëtë me shkaktu edhe problemin, dhe më thonë, estetike, për shkak se nëse del tetëshin, atë më nëtë me deviju edhe dhe më tjerë, po. Ta dhe të me gji proteza. Ma mirë me hek, në va. Okej, okay, ku ta vetëm një dhëma, ki po që ishë bjema poshtë graviteti në grejnë, a? O, interesant. Po po, mes mi po as ta shok. Nësë mjer, se ka... Mjerë, ku dëni mi anis ju stomatolog dhe dhe në sinë futbol, për para konë pinishi dhe në dhejta, shikon lëtorat, një më dheq. Më van të tjeshtë e dishti trotë të dësh. Gjatë të kapë, bidim më bo ma interesant. Pas, nuk e krynat funksionin e soj, se në mu i me qitë, për shambull që të përpora mu i me qitë kaninjen, për e prish estetikën, unë është me qitë incizivin të kanini, për shambull, po atëherë nuk mundet me kry funksionin e soj, të më thonë se cili e dhëmbe ko venin e soj. Atëherë du të më hongrë kështu? A, jo. Kap kafshorin e shti klej? Ske dhëmë, anaj. Mja boni që është i dera, e me ja. Dashti jo, shkas boni, a do më najtën protetika klej? Edhe në kom vendosë, ose halo jam dilema mes protetikës edhe kirurgjisë, halo jam i ri, dhe më thonë vitin e koti, kam edhe 2 vjetë, për më fokusu në cilin drejtim për du. Këshu një klenë ka ka para, vla, vinë që i ka të klap, ma shtroni qëta, me që të i trus të dy dhëmë, 78, thuj, 78 copë dush mi bo, thuj që shtu ka bat në Amerikë, sa në zdinë, ta së të ratë, po pra, e që ta dhëmë, cirkonë, po? Zirkon, po. Qëta të rritë që e ndalë? Zirkon, ko venirë, sa ko më varë, ta shfare. 200 euro i dhëmë. Që ki porë, pëse ju? Po s'di pëse për në vyjë, nëjë në mësu vishë më hongër, pa lidhje. A bërë një vetë, a njohin në një doktor që është paradentolog? A, Arbeni ka një pytje, paradentolog. Kë ka dertë me kalzu që e din shka paradentoza, për që ato se jo që nëjësa. Pse s'ka? Ka, ka. Ka specialiste. Ka, ka. Është specializim i veçantë. Por dhe që ajet që mishi, shka du të në bukur ajet mishi dhëmve? Varet... Për pas që me shku të stomatologon, shpesh, ka mundet me mjetë? Shpesh, me bëjtë gjenë në rol, është faktori kryesor, okay. Që i thojmë na patognomonik për smundjet e mishit dhëmve, është mungesa e gjenës. Pas taj, vinë edhe problemet e tjera që janë problemet genetike, okay. Problemet në bazë të jatrogjene që i thojmë ne, që janë shkoku i përdorimit të disa medikamenteve. Po shka kuptoj popli. Fix. Hajde. Dhe, po, do shta me spjegu që kur të përmenet këtë term, me konë paka shumë i njoftën. Ti vish rrish lirë, se jenë shpitohë me këtu mshej ka cis, ta shfalj. Shumë problemet që vinë edhe prej punimeve të gabushme që janë, do me thonë... Që ka punu mjekit gabimisht ta, nesana, po. Po, këtë ne, këty ne ju thojmë gabime jatrogjene, apo gabime që vinë për shkak i një punimit, ose i një blombe që është e krisur, ose diçka, për afërsisht ashtu. Okay. Po, me rëndësi është me mbajt higjienën, role, me ju përmbajt regullave që për çdo ditë i ndëgjojmë ose i lexojmë dikon, që nuk janë shumë të komplikume për me u mirëmbajt një higjienë normale, edhe vizitat e rregullta të paktën çdo 6 muaj të stomatologu janë të domosdoshme për me vretë se a ka nevojë për mu bu pastrimi adekuat të stomatologu, që është largimi i depozitimeve të forta dhe të buta. Bravo. Edhe kjo është pavarësisht çysh më nëshme evitu një parodontozë ose një smundje të dhëmbit në të ardhmen. Sa preferohet, sa sekonda me fërku vëmë me brush? Për avërsisht mesatarja, për me u arrit një pastrim i mirë, është 3 minuta. 3 minuta më najtë, lava, lava, lava. Për avërsisht është... Ku ka shqiptar që mundë 3 minuta më najtë pa folë? 3 minuta, asë bunë, më bunë, vohë, ju bujë, isha ka herë. është pak problem me full, po, në ashtë ta du të më mësu dikur, që me bo. Mi hek ato, a ka nesan me pivë, la, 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 pivë. Edhe ajo është në gjenë. Studenta, që farë nota keni? I në mesatare? Nuk i keni dëpta? Ma e nëse mesatare. A i keni, po të sa ki mesatare notën? 8 pik? Ja, ja, non. Edhe ti noni... Në spediva, së më kujtuat. Me me thonë, notat të nëzere me satarën fillë, po s'pe ki qe, për gërdikësh. U kry, dy student, dy stomatolog të alëshëm. Pyte, kleta simpatike, gjokerë kini Ilberianën. 4.54, ose 4.5 miliard vite, është vjetur toka apo universi? Ka ta marrë mendja? Po, logikisht, mas pore është kriju me universi, edhe universi dje që është me vjetës se 4. Diçka miliard vite, e mas është kjo me miliard, dhe më thonë është toka. Universi është 13 miliard me... e 700 milion euro. Ok.
Çfarë malife. Universi 13.7 miliard, toka 4.54. Dhe me mas por universi, tonight, klop si mbeti o toka, adin? Ja shqitja universi, për që ta e nga të flishtna. Mes të përzina, Hawking, si dhe Einsteinit. Bravo, sakt. Kujdes ki me numru, shka, në alfabet, dishka, shka, so shkronja të alfabetit Shqip, kanë, vidi, pika kësi për mi frizur. Për shemëll, ëja ka pik. Që tërkush, kush ka? Urna. He. He. Ëja është? Ë, njo. Gjë. Gjë, po. Gjë, ja ka pik. I, jë. Po. Edhe një, pes. S'ka mo. Bravo. Numër 3. Dëgjo pyetjen mirë, Riadia. Riad. Riad. Indrit. Cilat nga këto shtete nuk kanë kufi toksor me Portugalin? Spanja, Franca, Maroki. Toksor? Po, s'kanë kufi toksor me Portugalin. Maroki është. Pyetja po thot cilat nga këto, jo cili. Ëh, tash fillim, po mirë. Përpos Spanjës është Franca dhe Maroko. Bravo Lësh, tash po. Se Maroko, normal qok, ne? Spanja edhe Franca këtu, Spanja, mas e Portugalia. Që ashtu, cilat ke pytja. Pa gjokër dhe ishtash, në cilin ishull jeton ai plaku në romanin Plaku dhe Deti. Në cilin ishull jeton plaku që ka shkru për jetën e vetë, se qaj, kush e ka shkru qëta? Ernest Hemingway. Shkrimtari famshëm, një herë të konë edhe, edhe, peshkatar, një herë të edhe, punëtor i lartë i cias, Hemingway baba. E ta shaj ka pas në anien e peshkimit, e ka pas radio relen që i ka jap lajmet, pi barkës, po në cilin ishull ka jetu kjo si shkrimtar, se dhe shkrimtar normal që konë. Tiri. Gjokerin e kësha shfrytzu. Hajde! Pak, pi unë i gjatë, ha? Jo. Ja, po një ilbjerë, po jo. Gjoker. Hajde. Kuba, po thot Arbeni. U pajtu edhe ilbjerë. Kuba. Në Kubë. Bravo. Pyetje e bukur shumë. Pemë dhe perime. Dy horizontalisht, dy vertikalisht, dy të keni me gjithë për një herë, që aty i qesin. Gotu i ndrit, gotu. E pemë perime. Si. Kujdes. E ka shenë në ndrit? Po. Okej. Është kungulli. Kungulli, okej. U gjetë. Shkoj kungli, vazhda, i ndrit, gutu, për dy të vlen. E kumbulla është vertikalisht. Bravo, dy. Kumbulla. Kumbulla. Speci. Bravo, edhe nja. Si më ka shumë mirë. Ani, që kemi shkru atë, specialisti, i specialisti kjo nalë të speci, që do më thonë ki logik, loqk, bravo. Edhe nja, mama gjetë, si gjeti këtë, gjoj, bine nja burë. Mujë hajtë këjtë sala ushit për gjithë. Uli, se kemi në listë nëse ju ka lidhë. Po, uli është. Uli, po ja, uliri, thuat. Uliri. Hajde. A me gjë. Jo, me shka? Gjë. Thuje? Gjengjefili. Ku pisha gjengjefili? Këtë shpëshohë, po më thamë. Shikosë ndërë, shkruni mes telegrafju në përshpia në ekran, gjengjefili, hatri ilberit. A gjetet? Si me këmë gjithë edhe unë e një. Qore? Dërdajat smim. A, dërdajat smim është një pem tropikale, që e mjellin majmunat, e korrin elefantat, e shesin tigrat. Ski një ongrë korë, politikanë tonë hojë. A, gjetët? Pa. Jo, valla, ski një qarë pa gjetë. Shiku së nëruar, gjoni edhe jo. Kretë sala të punu. A, sa mje, kusë i dinë. Horizontalisht.
horizontalisht është. A gjetet? Në 5 rreshtat e parë. Në 3 rreshtat e parë. 3 rreshtat e parë. Shar. Shar, qanë shorit, a? Pembe të dushet, a? Ja? Ku po ma shkë shar? Për shora që ke. Ja, sharas hat. Sharas, mëse që hat. Mja hekshën. Se e këtë një, që shubi me, mja hekshën, dhe me, a pi bje, që e një shorit. Shora. Po që kjo kështë të siqë pës me folë, vish milion, ora. Okej, bravo. Katë pytje për Indritin, bravo. Indrit, lindja është përball jugut apo perëndimit? Lindja është përball perëndimit. Si është lehtë, sa mund ze. Çka i dhët në ring, pyetja nr. 2. Çka i dhët në ring para se të filloj një meç i sumove, qiesi një farseni, fy i bardh. Para se me fillu... Po, dezim. Se... Ashtë kripa? Krëp. Puna që ata si turshi burë ku dalin, më s'pu prishë. Dhe gjoni pytjen, cilt jenë muskujt ma aktiv në trupin ton që bëjnë rrëth 100.000 levizjen dit? Muskujt e? Mimikës. Ata është mimika, do kështë organ. Mimika është refleksion i dikuj. A më minimuavesh? Ka dole, në thotë këtë gjokjeri, ne i kalzojt. 100.000 levizjen dit, muskujt e kuj bëjnë kështë shumë levizje? A, muskujt e syrit? Yes, of course, prej kacis. Gjellë ditën, lapa. A, ditë, a? Po. Numër 4, me cilën ngushtic ndahat kontinenti Amerikës me veriore, kuptohet, me azin. Si quat e ngushtic? Amerika veriore me azin. A, pjo do këtë që së ndahen, po. Se i në mësumi po hartën veç kështu. Para më në globin. Që kupët cilët atje? Herë e cilin globin që është cilët për i marë, herë t'ja fusin ta me gjithë se bërthama tokës e kësh njësë mindru kahjen, ku i desh që ku së të ndëruar, ma t'i përmendet kjo teori. Si quët ngushtica e Amerikës veriore me azin? Azin. A be dini ku? Te Aljoska t'ja. Yes! Me? A me ku Shqipje? Po, me Rusim për bërë. Bravo, dhe që t'u... 49% pytjës e ki dit. 51. Kërësoj apidin, emni mundet me s'pëtu kujtu. EB, ngushtica EB, unë ja pranoj këti se kërësoja me funksionu logika mundet e në sekund me s'pëtu kujtu. E di vesh. Ber. Hajde Arben. Të thë? Po. Bering. Unë në pranojmë se gut. Bravo. Intuita, e dini shka du më thonë intuita, më ta në i zemra. Sonte shka kemi këngëtore të famshme botërore. Pa i logaritë të Kosovës e normal që zonë vendin e parë. E famshme botërore. Gjithë natë e kini me folë. Ashtë gjallë? Po, ja, s'ka pytje, zdi. Dytë për dytë vlenë. A di pse bëhet kjo lojë? Nësi ja qëlloni, fiton 50 euro vishë me qëtë pytje. Edhe bëhet shqiptarë maj pasër në sekund. Urda? Ashtë Dua Lipa? Jeshë Kosovara, jo. Dua Lipa, e thati. A është? Ti, shka pëthu? Paj, masës... Okej, ndima vetë ma, nuk është shqiptarë. Nuk është. Kjo me qëllim bëhet që edhe njerëzit në përshpia me thonë emra e emra të famshëm, edhe na dhe me shetit. Vëtë kremi e sasenën e ka marrë, pyjë, 3.000 kusur kongi ka. 3.000 kusur kongi, javës. Krejtë to, normal që i marrim emën të afirmuar, që i bjenë mu përkëthi fjela Shqip, afirmim është pohim, i pohuar. Që e ka pohu vetën, ka bo, ka bagash. Jo, s'ka me ide veç me me thonë... Kjo është metamin intuit, vishë thuje? Pa e repere, veç Cardi B. Okej, ti? Ashtë Britney Spears. Britney Spears, okej. Dhe frem. Tina Turner, Valbosh.
Whitney Houston. Arben. Annie Lennox, Eurythmics, Lëshk. Aretha Franklin, a përshen në imë emnat bukur, kajtë të e emnat të mëdhaj, astrejt. Miley. Eta James. Kujen të dy amare? Kujen të në i kanadja qa? Apo a? Të fitu gramin atë gra... Thashtë gramin. Dolly Parton. Arben, Ylber? Barbara Streisand. Barbara Streisand, Barbara. Kamera, kush du me full, mo? Katy Perry. Kjo e ka i lakë, se se ke përshpërmend kur. Olti e ka i lakë, Katy Perry. Gloria Stefan, Selim Dion. Diana Krell. Diana Krell, gjë, valbush. Edhe një marë thuj, futja burë, thuj. Thuj marë burë, Regina Belle, mu kujtu mu. Thuj e, shka për thuar, Ben? Maria Carey. Maria Carey. Përmand një marë do emna se... Lady Gaga, Lara Fabian, për thot Arbi Ilberi, emna, emna, vish për qef. Madonna, Hajde Beyoncé, Edith Piaf, shëtitin pak. Ella Fitzgerald, Eta Jamesin e thati, Ella Fitzgerald, Ima Sumak, Shakira, Maria Callas, fali Ilber, Edith Piaf e tham, Montserrat Caballé, jo, Shania, jo që të aspin gjekna, ki loka? Shade. Shade, a, Lëshk është. A, në alim qëto? Po, po, në alim Lëshk. Kush e ka dit, e ka dit dikush? Ja. Astet, kush ta mërmene që e ka dit? Dolly Parton. Astrid i ka thon. Urime. Lëshk është, a, këpa? Mbamendja. Prej intuitës të shkëthejme në mbamendje. Kena ma përmend në bjemra Shqip. Kosovës, që jenë të shpesht, okej? Ku të mdekat, mos në një dëvë i ves ka dë. Me qëtësi, numër një, një, kras njëq, dë, gash, tre, berish, katër, morin, pes, shala, gjasht, bytyqi, shtat, kelmendi, tet, kastrati, nënt, kryeziu, dhjet, hoti, nëndshi. Kryeziu. Dyshi. Gashi. Kaci. Morina. Bravo, hajde gjoj edhe 500. Da, si e veç ka dalë. Aaa, më knasin qëta kandidat. Gjoj e 500. Me 4 shkronja. Me 4 shkronja. Dhe ka dalë, të me ne unë atash. Gashi. Shola. Bravo. Qesin letarë me ta kënja shpirtin. Kujna artash? Te? Butaj për këta e që gjithë. E, praf, thënja famshme, e Shalotit. Arben, cila këngë është kjo? Këshu një mëknitorin. Këta du të mi prejkë. Cila këngë është kjo? E përshkry me foto, pak me humor, pak ka herë ma serios. Qetësi. Kongë ma vjetër. Ska lidhe në këfizjeni që shukoj ti mi ditë ato për para. A ditë e këtë, shka ditë ato interesante Portugaline këto? A të takoj ti? Kjo kongë jona e mosh me shqipe në këfizje. Qita kofë. Dhe që më nërshë, shambu me thonë të i qitë kofë. Po? Të ledzu, në të qka se... Hajde, njësja, hajtë, këmona i kongë, të i qitë kafe, të i ledzu, zhik i zhik. Tuk, tuk. Të i qitë kafe, të i ledzu, merë një letër për me shku. Ku për shku? Në shtri. Ha? Të i qitë kafe, të i ledzu, merë një letër, në shtri me shku. Që të pari je? A të njësi une pak fillimin? A këni gjithë? A këni gjithë? Maroma një kafe? Maroma një kofë... Mas nëj? Maroma një kofë... A mi pi ka dole a shpet? Maroma një kofë, shpet e shpet ta pi... Merë një letër... Merë një letër... Po?
për me shku në ushtri. Që kjo... Okej, që një pytje shtes. Për cilit film është të shkëputur që kjo pjesa me ushtar? A, uf. Cilit film? Gjemili për ju një mënë pa flotë. Ashtë Die Hard? Ja. Regjia? Full Metal Jacket? Jo, për ja pranojmë regjia, apo asë zjo s'dojmë ja pranojmë, asë ka ditë. Ja. Konga është? Let the sunshine in të flokë dhe... Maroma një kofë ndenë nga dalë të api, se më ka arë letra për me shku në ushtri. Mas nej, ani shuj bre djallë, shem kalzove ti, ta është përvje pranvera, dhe me me konë dalë në mishetit delët. Gote. Se detet. Konga nëmër 2. Bravo. Regjia, aj, i lakja i Katy Perryt, atë që shta. Konga nëmër 2. Ky për ponër. Të. Baba i di ku i është kë. Ku ha kalën, majsa. Zodik, shure. Relindja është ajo. Gazetë e sapi. A gjetet? Tu i përnu. Koha ka shku, ose shkan kohas. Që kjo është baba i dikuj. A gjetet? Grupi? Minatori. Minatori? Okay. Po, konga Minatori. Baba im? Hadër jad? Ja, me muzika. Baba im është punëtor. Punon në ditë ka 7-8? 7-8 orë. Shko në vjen? Me? Me biciklet. Lexon? Relindjen. Lexon gazet. Po? Shko në vjen me biciklet. Hajde, për 7 jarë ka shërimi. Shko në vjen me biciklet. Lexon gazeten ose relindjen? Relindjen. Shko i vjen? Që? Që? Shpletan. Ja, lezën, rilindjen, flet? Fletën, fletën. Bravo, fletën. Por regjia besoj që nuk të pagujnë. Në kongë. Dalëm të Charlie. Një thonje, edhe na dojmë i gjithë cila fjallë mungon, shkëputën nga filmi The Great Dictator. Shka pjo mërmenja? Urejtja njerëzve, zhdukët bashkë me diktatorët. Andrat. Gjdo viz atë e përfatëson një shkronjë. Qoftë edhe shkronjë atazujem shë, është vish një viz, që është një shkronjë. Urejtja njerëzve zhduket bashkë me diktatorët, që i kanë marë poplit, do të kthehet të këpopulli, dhe pavarësisht mjetit të përdore liria, nuk mund të shtypet. Pra dhe i strefë. Andrat? Andrat. Në dë. Rë. A, të, një vizë e kite, përse shkruat ëndërat, po shkruat ëndrat. Hajde, kushdo që e gjonë, e fitojnë studentët. Liri në, L-I-R-I-N-E, e ki një vizë tepër. Ta arsytoj se nuk shë e mirë, lërgë. Kushdo që e gjenë, e fitojnë studentët, hajde kontribuani në studentë, se ku kanë studentë mirë. Urejtja njerëzë është duket bashkë me diktatorët. Që ata që ja kanë marë poplit, do të kthehet të popli. Kënë ja kanë marë? Kënë ja merë diktatorit popullit vetë? Se supozohet edhe thuhet edhe që vetë popli e kanë dorë. Kënë? Pushtetin. Mas diktatorit ja merë. Pushtetin. Pushtetin. Bravo, Indrit. Shkojmë ta shtu e përdor topin. Përfundoj kjo pjesa e ekranizuar. Në kemi... 5 pytje që ju thëmë shkronin e parë, edhe mas nej, me tapë përbëm pas mundësi dy fishimi. Pa prek, s'ta pranoj përgjigjen, okej? Të mësohëm me lujtë, sidomos për mes lojtarëve të mirë, për ata që vinë e të ardhmen. Së, hekur i rënd me ganxha që lëshohët në fund të ujit me litarë apo me zingjirë, për të mbajtur anijen në vend. Dy fish! Dy fish! Trafer, dy fish! Speranc! Yes! Sakt! Shë! Shë. Mbajtësen e qirinjëve, ndryshe e quajmë, pa prekë zbënë.
që shquhët një vanë kurin qirat. Shka ka si ja një kongë të bukër. Chandelier. Balinat që se kam i lake që atë sijen. Ashtë shambles? Dy fesh ajo, me bo me hi dy fesh, bundesh me hup, mes me hi s'hup, kur gjo. Për tu të shah? A e konë herën prezenë në Shadervan. Qka që? Qështu di shka tingla në e fjallë? Chandelier? Ja, po shqip? Shqip. Shqip, shka është që ajo kurin qiri? Dëve ju pranoj, që e dini dytë, dëve ju paguim ka dhejtë. Me shë, e dini që ku më kallëzun fillim. Shadervan, jo? Shaban, jo? Spedini, a? Përgjigja është? Shandan. Shandan, oke. Pytja rrëdhës me W, që i bje është pytje internacionale. W-ja e të dytë, jo para, e dyta, qëfar kuptimi ka të shkurtesa W-W-W? Wide. Do më dëfish! Dëfish. Wide. Yes! World Wide Web. Bravo, dëfish e gjia. F! Nofka, nicknamei pra, ish futbolistit brazilian Ronaldo Luis Nazario de Lima, dyshi, o konë. Me fë. Fë. Dyshi, jo po il. Këta dur me folë. Nëse se din. Fë. Ha, pëdia e Ronaldo. E me këtë frizurin. Ah, kënë letari miraj, por më sta arrojmë mas Ronaldinjës. Ronaldinja është artista dhe sportista. Ta dhe sportista. Ronaldo, Loshi, ka pasije. A, dini il, fë. Fër. Fe? Fër. Ja. Yes. Ju fenomeni. Fenomeni. Fenomeni, ok. Fenomeni. E teta, në më thonë me rënditje në pytjeve, mas në shkojmë në një pytje loj tjetër. Kë, trung, qeliku, trung, qeliku, trup, trung, qeliku, mbi të cilin farketari reh hekurin e skuqër. Qështë e kohem në najo? Oh, se dhja. Mënohëm e një qëta profesion, a përdi faktori... Po, përdi, që jem... Nëpe, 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 bam, e bim... Që e një që? A shku nga dytë e? Jo! Kë, e para e, shka do është të më thonë me kë e? Së pëgut, na. Kujtovi që kë e, a këshilë Evropës, a jo? Kë e... Jo, së di qëta. Kush e din? Ju paguim studentve, hajde! Po bli thot kulla, në kull, kull, i thojnë që asaj. Mirë po, në fjallonë në gjithë Shqipë është kudhra. Kudhra. Ti thashtë thu, ku a kjo fjallë, po për që ato është pjesë e kësaj. Ke qardja nivel, ma shumë u gëzova që se ditë ju lbjesë, se sa që u idhënova që s'pi dini ju. Së të kujtu se ti e dinë, normal. Hajde, kena me shku pak drejshkrim, pak gramatik, kombinim, pak matematik me mledhe në të këne. Sa shkronja i ka akronimi, kër e zgjerojmë, me shkrujmë fjallin e plot, OKB. Keni me shkru, OKB, kër të ashtini që shdo të mu lezu në gjumë shqipe, edhe më ka zu sa shkronja i ka. OKB. Make me slowly one coffee. Jo, marra ma një kafe, make me one coffee. Make me a coffee. Marra ma i kofe, me o. Kofe o ma a fort. Dë fesh! Dë fesh, po. Me po me gabu për ti shkatë gjonë. Jo, e di. Sa? 28. Që shingjeve? Është organizata e kumbëve të bashkuara. Që e kasia? Bravo. Që si letar, bla. Matematik. Ajde. 6-8, mom. Vitë që mu ka tek mu, se më ka ardhë kja shansë jetësore. Edhe këmë vendosë, publiko ka vendosë. Edhe këmë vendosë, 6-7-8-9, këmë vendosë, me manzer njumërin 8, Romak! 8-shim. 8-shim. Hajde! Ka i herë se cili njumër ka mu përdojë, 6-7-8-9, 8.
A e ndrit? A bonin e kosh? I... Tejt, a? Halo, a? Gja, 7, 8, 9, 8. 4, 2... Që këtë e që i kashë këtë orë. A u gjithë, Ilber? Por, ki përdo numrin 4, se kia të kërkot? Mes ka të pru 4 që i pjave s'ka luna, a? A na një vëzhdjan me 3 numra nëse ki? Na kemi me 4, hajt me 3. Gjasht mëdhejt. Për? 8. 8. 15 gjashi. Okej. Me 3, Ilberi e boni. Na kemi me 4, përmi përdor tënë. Bëllë, mirë ja ka njësë Ilberi, 9 plus 7. A ma shumë bukër ja ka njësë Ilberi, 9 plus 7. Ju ka me 6 edhe 8, shka me bo me qëta dë? A u gjithë? A, po e gjithë. Hajde, qysh? 9 plus 7, 16, 16... Ka dasë... 16 pjesë tu... 16 pjesë tu në 8, bojnë... 8... 16 pjesë tu për 8? Ka da, ka da. 16 pjesë tu në 8, 2, 2 dhe 6, 8. Dhe unë kryki ma betë, se se prej kemë shku dy feshë? Harrova. He, më falë. Bravo, okej. Bëjke edhe 8 pa 6. 2, 16 pjesim për 2, 7.3, disa bojnë. 8. A më ka shku në faloje? A i në okej. Edhe pak shkojmë në asociacione. Në asociacione, mas ne e njësin këta kruhen të orkestrës. Ku ta dijin, bojnë. Ku se dijin, ju kruhët, ja koma, ja qëtu. Kshela të tu. Shiko se ndëruar me dy student, vjem si drita, për mashallah, indriti dhe rjadi, reklama, votoni, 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 cilë o majmiri, ka dhe këthe me asociacion. Ne.